apeli juan është ma i miri, se komuna si komun nuk merë mosa nga malësia e sharrit. Nuk oj vjetën veshalla, për ne jemi 3-4. Gjithmonë bëjmë ankesa, do bëhet si vetë, do bëhet motë, zgjedhët dhinë e shkojnë në obeqatin shumë gjona, a këtë gjona t'i këllonë mas dure. Ne nuk imi të këllonë që as pak, e ne mendojmë që në zgjedhët e arshme, nuk duhet e ne të lajmërohen nga për këto fshatat e malësisë sharrit, që ne vjetë u bo nuk mirën mos as pak, as pak, as me konë kafsh, edhe kafsha gjë kafsh, ka asaj bi pa i delë zotë, ashtë jeti njeve së në animon, as pak, pa partit, hiq pa hiq. Një. Sa kanë qenë kërkesa tuja, qëfar keni kërku? Kërkesa tuja në në konë të rrugës pika e parë, ne imi barëpëm, kemi ka një kjerë të keqë, e në atoj kemi prej shketë, pasunia jua në malësisë, ashtë duk, pëse ashtë duk? Ashtë duk se nuk merë mosa komunda, në gjithmonë në kënë objetë, se, dinë mujmë shatrave, me blektori, me buqësi, letëson parti që cela parti ka pronë molin sharë, ka një muë blektori, ose bletari, ose si të thomë buqësi. Ne imi gjithukët te për mosë, te për mosë imi gjithukët të tre qopë ka të unë nëllë që imi. Ne imi mëllë me shqipënje në vetë, pa qekësia, si në cilën mujë, si në cilën dhjapë, a kjo një vit ka kaluë, nuk mirën mosa. Sot do marrot rruga, nesër do marrot rruga. Rruga që e shini në vetë, është parasish. Unë nuk di ma të që, ju faleminderit, edhe juve që kini artu, unë nuk di ma të e përgjithëm, kjo është ligja e pastër, që shëhet me donë. Nuk duhet të përnohet as partia, as kushi, kushe s'ka përnohet, as pak, as pak. E dhije se malësia që ka bo, që ka përnohet për këtë, mendoj, për partijit e për popëll e për kejtë. Me i rëmo malësia ka mjetë mazdore. Hishtë nuk mirët parasishtë. Falemderit. Falemderit edhe juve.